njëllë vetë, jam i pa kretë, i pa qeftë, i pa rumë, më kanë thonë që me shku në Gjilan, është një djallë që i bënë këtë punë shumë mirë, edhe unë i besoha njerëzi, për ndryshe e ki subjektivin me dëfar shenja. A? Jes, ko shenja, mirë këha. Okej, po shkujmë të fatoni, edhe po këshyrëm se qysh përna nëresh flëk, qysh përna regulën mjekën e gjona tjera. Andish një zëbashku! O, përshëndetje! Patëm, si, e i mirë, qysh ka lume? Në mshilë dhjenë përka? Fatën Moshica. Fatën i morë me nërejsh të flëk, me nërejsh të mjekër pak, se jëmë bo bësherez, dhja fëshe. Pak. A të banë qysh po danë me hek flëk të regullimin e mjekërës? Fatën i morë në dyrë tonë edhe në dyrë zyutit. Qka dush, ndash hiqi kërejt, ndash leje në ikimi aty këtu. Me ndrejsh po po, me ndrejsh u pak. Na po dujna me dësu se qfar ndryshimi përbën të une. Para dhe pas. Para dhe pas. Shkojmë as pare flokve, pak i hekmi tani regullimin e mjekrës. Ok, u bo fatër. Alban, apo që ose më rretëm në i vali, në timit, apo... I e me fatëm, po ti më shtini edhe me flenët. Ko zbriti. Fatëm, që shpo ka lënë, mirë? Mirë, mirë, ja, super. Që so vjetë e u shtërën këtë zënë? Që 19 vite. Që 19 vjetë? Që 19 vjetë. Bravo. A ke trashegu këtë zënë, për dikuj? Ja, kësho vetë. Këm shku... Opat e porë. Zënëtën e ku marë për gjallit dajës. Në vitin gjindë në Zvicër, e punon të njëtin profesion e ushtëran. A në Zvicër ke punua? Po, 5 vite. A je frizer veç për meshkuj, a dhe për femë? Ja, veç për meshkuj. E pëse si jakë njësë për femë ose për likduin, që do përshë për mirën me salon e kënësëjt, pa më në gjarëshë të erën në rejtë një frizur. Shkar gjënë atë një lakë, kur që tjetër, Sergjë? Ja, mira që edhe. Sa puna keq. Atër, apo në kalzen për mënyrat e punës tome që i punën edhe qmimet, qëfor e kia, i shtrejta? Ja, i lira. I lira. Sa kështet me nërejsh një mikër për shumë? Starti o 2 erë, si taksit. Si taksit? Starti 2 erë. Pak shako, po bo me ajgore. Pajgore. Të një ka ndryshime në gjyrosjet mjekra, gjithka me lyp ma ekstra. E sa është me ngjyros një mjekër? 5 euro. 5 euro? Po, edhe 5 euro kisa në tjera. Dhe me thonë, në ka edhe mënyra të qështë me thonë për me nërejsh mjekra, së nësë janë fort marat i tyne, veqështë të bëshërejt janë vetë. Ja, ja. Të e ke zhjetë edhe një varkur me nërejsh më mjekra. Po besoj që komi pëlqy halki, se mu s'ko shkam pëlqen edhe. Para dhe pas. Isholat një për shpëtimi, kur qka që atje, në studio. Mare, me bo mos më ljuft qeni në bërë rëman. Se të kushme një kjo. Ska i një ajtëk. Ose i për një erë njone. Jo,
Duhet fatë e një gërshon edukotit. A edukotit për një me, a? Po, po. So e ke vli? 300 mirë. Ja, Trumpi në ka bodhë dhoratë. Po? Po. E Amerikës janë këtë. Fatë e me të abon një pyjtje, kështë është shumë interesant, është pak personali. A ki marak, diri sa t'ja heksh dikuj flok të se mikren me këshirë në dritore, me këshirë kush për vjenë, se për një me shke mu më shashtris, ku të shkej me jetë dikon flok. Ja, mu, unë e kom qef, mu një klienti rahat më shëria, me qef, që shdojt. Mu më bava ki ka njerë ku shkej më qef, ajt briskin dure ko, tu më rrugë që vëdi, e thirë një unë që atje, e thira e dure, ko ajt brismërët prejt. Ta më po, ma nuk e bom punën e mirë që shdojt tani. A e ke qitë gjokën e kuna, adin? Gjokën? Ja, dhe i sa di jo. A e ke prej në kuna e vesha? Në qovë pahën e... Një misheries njerë ja ku më pas prej veqin i ka pasëronë në tokë, ta një kishë pasarru me orë me mordë. Kur ka orë me... E një ka orë mas njerë dy dite. E boni mëse ku marru një veshë. A i shkona se bataria dë veqet e kishë lipë. E, kështë, a ke ndesh në herë? Në përflak që e kam posë buba për mëra që i thëjnë në... Tarzona? Tarzona. Pa ke zatim të arzonë në një? Ja, ja, mirë. Para luftës në që ka jënë kona të berberat nash, a mas luftës, ja, ja. Mas luftës s'kollë. Ja. Kanë dollë lëllë shamponi. Pe mojnë vetën gjinja. A i besen që soj rikëthimin e kimes prapë në kërë? Shra mu ja ka njësë më mroka pak, po edhe njerëzit tje që kanë probleme me flakë, pe përdurin të lëllë shamponi, edhe bëgjim një kostë shumë nëllë, a i besën të që rikëthejën flokët? Ja, atë e punë zotit, atë e munges vitamina. Atë... Jo, s'ki shkaj bënë, binë që ja, atë binë flokët? Ja, binë, që shkaj. Mërënësi ku lidhë në posë plëtë? Qa e, mërënësi. Ja, kom njësë edhe të e ndzjo vetën që tashë. Ha? A dhe që tashë pëm delë vetja edhe. Si me posë gjallë të miqës. Alban, unë qefat rruta. Po? Që tash për fond, shko me një masaj pak, më t'i qecu pak nervat. Qëfar masajë? Masaj shqiptare, ma dejnë Kosovë. Ma dejnë Kosovë. Kja është pak... Kja është masaj eftyres, a? Po, eftyres pak, ta hek shtresin, t'i kërsit një pak vetlat. T'i kërsit vetlat? Po. Jo, mërës. Ha, dhe qëta që shohë, qëta që një të kërbashë. Gjishtas, gjishtas. Ha, qëta që... A po kërësit ka, na? A më është me thëj vetëllat, një gësit për gërësit, me thëj vetëllat, më është ti në gjepsit në vetëllat, më ka për i fatoni. Gjesë që më ke bobo kërë është. Që ta që kërësit këtë për një me? Fatem, shka menon për njerëzit që i ngjyrusin flokët? A i bojnë dam flokët, a i bojnë hajrë? Valla, mendimi jam. Qas... Mendimi, po? Po, personal, i bojnë dam se ngjyra pezo blonjë, ti djeka, ja, është i deshme. Ka i ki natyrale, është ma mirë. Qaja? Tashë, ka met vesh frizura, a do më kështë një frizur? Po, një frizur special, kjo është ambëlcira për fund. Okej. Okay. Që i ke marrë rrugë të lartë. Ta shkojmë me një storje tjetër. Kjo është
i përpunu në vetë. Gjellën ke marru vetë? Po, po, mësë të më t'i djekë flokë. Po do me qëti pak në flokë. Ku? Në flokë. Jepë mësë bëjë gore, por zyrtë. Po, po, ja. Ti ke ardhë pej drenicës, mësë më djekë pak. Po në stutëm për flokë e heqë. Ja, ja, po, nuk asë pej pjumët e seqë. Nuk ka mundësime flokë me në bokë, se farë trika. Po në reshma një frizurët mi e shushtu. Mësë bëjë gore se. Qëta se shofëmi pak. Edhe që kështë tjelë pëtë ne ka mira. Po bre. A, qështu mojt pi. Pi su dhe qështu ka në mojt. Uda. Si Yakuzuna. My name has gone, get you other. E kështu, me rrit flukin e mune, shështë edhe një bistek ma një qani për ma. Fërt po dishtë një rëzik shumë. Kjo është një frizur që fatu një buko qefë më nëlejsh mu edhe me po edhe audienca një stil interesant. Ka të rrit që e bojnë qështu, për në ishën si kom bojt kërra si herë. Po gjithë po më pëlqen edhe me shpu vetëm që shithojnë agorin dhëtë me ditë piri sa, që a i bojnë. Edhe... Më bo një farë... Pankiri. Që tash? Uo! Ja, ja, ja! Pa të janë më të bajë gore! A ke orë më në ndryqua? O, nuk jam bashkë të drenicës! I rrethe, ta? Oh my god! Uo! Më së të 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 një ratë, si shpikota. My god, o! Sot copa që baba, tet copa, mi qit ketchup, mayonez. Mashallah. E qar funksioni ko është ma kënë zekry? Qar funksioni ko kjo flokë kështu? Qar efekt i krynë kjo flokë, fatën? Flokë është t'i djek ato majët mitilat. Mitilat? Po, majët. Mitilat edhe dëmdojnë flokën? Fitilat e dhamës. Do t'i kallim mitilat të fatoni. Shlirë mëni me anru. Qa të vështë ti të halloj pak, ti heke ato djektat. Dhe dhënë ato majët e flokëve digjen. Digjen. Edhe mas nej me... Po. Ta ndrejsh me gjellin flokët edhe... E këshim në storën para dhe pas. Edhe shton e për e te krytet e. Në gjilan shka zbojnë edhe t'kallin. T'kallin, vëlla. Sa t'jetojsh edhe msa. Alban, po du pak më t'i masit kryta krejt. Ti bona këto... Mi e shumë. Që shumë këto surpriza. Edhe më kolle. A do më kolle haloa? Ja, vëq edhe pak që to kimët e vejgjë pak t'i pastroj. A beten që jemi kitë bërë. Edhe me floka? Me qkrej, vëq këto pak. Hajde, rej shola, po pështuj. Ja, më së të atës. To kimët e bërë, që kur delë që me pi kafe, dikon, në taras. Edhe të rritën makadale. Përveç premjes, flokëve, regullimit mikrës, kolljes flokëve, kolljes dveshve, të fatuni këtu e gjini edhe një mikpritjet mirë, është djallë për t'i marrë lakmi, për më diri shumë. Tashë, patëm... Kajti puna... Dishka me do pe, do me na furë për mduket. Ja. Një pe, një pull të pas ka këpute, ta kepi. Apo? Okej. Kjo është pastrimi që të të sytë, të vetlat... Je kimet në përftyrë që si kimet e vugla. Po, gjermonesh ja bojnë grosë e servis. Servisi i malë, ta këmbo, të të. Grosë e servis. Në ishë të e pritë mështërit rënë fatunin në orë më kallë, parë më në, që po fatë me veti. Po po, me shpenzimet vetë. A, do është më të pothu jam i drenicës, i dëro. O, na të dëruj, na të halojim të dëruj. Që qëto kime, që ka të kanë dalë të jasë, të ndrej që e formën e... Sot që në rëjnë? Një dy javë dhe në tri së rritën. Nuk rritën? Po, ta jep formën. Tani masane ku t'ja njësin me dalë, mësë dalë në zeza? Ja, ja, nuk dalë në zeza, po kja peni, më konë me ndrejt me brisk.
të rritën ma shpejt, ma të forta, ma këse, a me pej, vjen të t'i zhduk peni. Po, po. Si nëzirë me... Me roj. Me rënje. Që qëto që shki, tu pas kanë gjitë vetë, lasi autostrat, tu pas kanë bërë një drejtim që. Lasi bërë me dikoje. Pak për djeka? Ja. Se... Tjelet e skarët që kanë me. Kështu po dërej, po syngin po më letan ka pa. Që kjo është me të rej, pa durë. Vesh me pej me të rej. A më dënë me pa lotin. Pra ke që tashtë më një desë. Që që farë djekësimi është të ndërru. Që të dorën. Si knuckle. Asë që të një uftalo vetëm po më dobet. Qëta së qesë me pak alkohol? Ftyrës, a? Tu pa t'i kom hek me pej, do t'me qitë pak alkohol që mësë më t'u infektu. Më dezinfektu, bra. Më qëllë i sytë. Vesh mësë më shti flokën. Më qëllë i sytë edhe me nëjë një dëshirë. Shpresoj që të më realizuat dëshira. Dëshira është shkolla s'mi merë pare të fatuni. Ja, këta ekipë i shpijës. A përshemu, u realizu dëshira. Edhe derën qëllë e ki këto. Kër gjenë ka Gilani. E ke bo një punë shumë të mirë. Edhe besoj që ka më bëzua dhe ata të shpijës si dhe mësë gruja. Dhe të apë të bëjt bukër që jenë ke mëri. Që gjithë në qyrë si shkravit. Veqaja me floke të në kallë. Siponis me ndryshëm. Mirë shumë, fatën, bravo, falem diri shumë. Nuk e di kështë këtë djollin pasyre. Da që, ua, unë e këkna. Falem diri shumë. Me ndryshëm, baja gej malë. Veç, specialiteti ke me qeboha, me skavica, me pulla. Por është i raport që në hina në flok të fatuni. Po bësej që, mështëri i tiri janë të të pritë. Po, pa qesë. Na po të falenderojmë shumë për punën që ti e din me bo mas mirë ti. Falenderit shumë për teja. Edhe mirë po shumë, kalur shumë mirë. Falenderit. Po bëse që ti qesë parët më këndët. Ja, ja, këta për i shpijës i këta. Falenderit shumë. E shumë këtë me Fatunin, i cili e ka specialitet me mi prej, mi tilat, me flok, mi jik. Edhe këto kime të vishim me flok, kur dhe që dënë në orë, nënët në orë, në Gjilan, edhe veqe vetë, ku për në Fatunin, këtë kalëzim. Falenderit shumë.